Veting proceseve zgjedhore është propozimi i kryetarit të Partisë Demokratike të Durrësit Ferdinand Xhaferi, në atë që demokratët e cilësojnë luftë ndaj blerjes së votës dhe përdorimit të fortëve në fushata, gjatë një takimi në kuadër të riorganizimit të Selis Blu të Durrësit në fshatin Katundiri. Xhaferi tha se vetingu i zgjedhjeve është nevojë parësore sipas tij për Shqipërinë, krahas rivlerësimit të prokurorëve, gjyqtarëve dhe policëve. Ky është vetingu që burojnë të gjithë vetingjet e tjera. Vetingu i zgjedhjeve do të nxjerrë lakurish. Si i kam bler, si i kam përdorur të fortët dhe çfarë strukture ka adoptuar Edi Rama në Tiranë dhe Manjur Dakun në Durrës. Xhaferi ishte i ashpër në autokritikën për funksionimin e degës së Partisë Demokratike në Durrës dhe i drejt për drejt me mbështetësit të cilve u kërkoi që të dalin nga tullatja në përballjen me pushtetin kriminal, siç e cilësojnë demokratët qeverinë e majt. I ngel të qepi njerëzve që nuk vënë vendosin që komisioner. E të arrin ne mos gjejmë komisioner. Dhe kjo ka të bëjë me gabimet tona. Duke renditur 100 arsye pse sipas tij dursakët mund të kenë për të mos votuar Partinë Socialiste, Xhaferi kërkoi nga strukturat që t'u paraqesin 101 arsye të tjera pse duhet të votojnë Partinë Demokratike në zgjedhjet e vitit të ardhshëm. Ne duhet të përgatisim 101 arsye pse duhet të votojnë ne. I pranishëm në këtë takim ka qenë edhe deputeti demokrat Oert Bylykbashi, i cili e vuri theksin tek zhvillimet më të fundit në çështjen Tahiri dhe pritshmëritë për çeljen e negociatave.